Edhe jasi na dolën qofte. Nuk i provoj, se nuk dua. Jo se s'më pëlqejnë, po nuk dua të provoj. Edhe ja ky është rezultati. Sonde do bëjmë qofte. Due vezë. Dhe e bëra një video që ova gjë e vezën brapa, nuk e ova mbrapa. I shtojmë bukën e grirë, po i bëj qofte italiane, ose për shqiptar. I shtojmë urdhër prur. Shtojmë rigon. Shtojmë që piper të kuq. Jo shumë se ky djeg edhe këto nuk e han. I shtojmë djathën e të mirë. Dhe në fund qumshi. E tani ndjeshi me dore. Kur do të pikoj, nuk më intereson. Edhe ja. I formojmë gjitha kështu. Edhe ja qofte. Se erdhën? Tani do t'i skuqëm. Ky është mish viçi i vogël, themi. Edhe i mbajmë. E shikon si po bëhen qoftet, po të shek. Mund i bësh dhe me salcë, mund i bësh me shumë lloj gjërash, mund i bësh me verë të bardhë. Mund i bësh me leng, mund i bësh me verdura, me të gjitha gjërat. Ja dhe qoftet e para në u ben. Eliana i pa dhe tha, wow, ka qofte. Kushin ata fëmijë që nuk i adhurojnë qoftet. Këto do t'i leve të pak në kjo anë, se duan edhe pak fare. Dhe vendosim të tjera. Prova bëra këtoja edhe me bizele që më kanë mbetur me, se nuk hidhen gjërat poshtë. Kam shtuar vetëm çik leng mishi edhe do bëj makaronat. Se makaronat bëhen dhe me bizele.